Hosanna, Hosanna. Domethanë, na pështo, na ndihmo. Është britma e atij që dëshmon se nuk mundesh me u pështu vetëm, nuk të pështon vetvetja. Po duhet dikush që vjen në emnin e Zotit me të pështu. Në emnin e tij, emni i Zotit është shpëtimtar. Emni i tij është shpëtimtar. Krishti është plotësia e këtij emni. Krishti është vetë ky emën. Zot, shëlbus, pështus, ai që nxjerr prej të keqes, ai që liron prej skllavnisë, Ai që në mënyrë konkrete të jep shëlbimin e pështimin. Po, Krishti do të marrin mi supet e veta tana gjanat. Gjithçka, vetëm për me na pështu, vetëm për me na shëlbu. Prandaj, ai është Hosana, ai është shëlbusi, ai është pështusi.